A zoti Gjoka dhe një pyetje për fund, sa lexojnë shqiptarët? Kjo është një pyetje që përgjithsisht ka një lloj skepticizmi. Unë mendoj që ka një përpjekje gjithnjë më shumë rritje. Ka një përkundër faktit dhe kritika që thuhet që në Shqipëri ose shqiptarët në Shqipërinë e Kosovës nuk lexojnë. Unë mendoj se lexojnë. Kjo përkthehet edhe duke parë që në Shqipërinë e Kosovës ka një aktivitet botimi të jashtëzakonshëm. Pse botohet kaq shumë? Botohet sepse lexuesit kanë nevojë dhe botuesit qendre. Por a është ky treg aq sa duhet? Jo, nuk është. Të rrisësh një lexues është si të rrisësh një pemë. Pra gjitha energjia që do duhet për të arritur një pemë nisë nga fazat e fitizit deri kur rritet. Edhe lexuesi është i tillë. Pra nuk mund të vijë dikush tek libri dhe leximi në mënyrë rastësore. Tu ndikon familja, ndikon shkolla, ndikon media, ndikon universitetet, ndikon biblioteka, ndikojnë librarit, ndikojnë botuesit në përgjithësi. Pra, të gjithë ne bashkërisht kemi një treg potencial që është 2 apo 3 herë më i madh për tregun e librit shqip, kështu që mendoj se të gjithë duhet të punojmë për të bërë lexues. Gjatë këtyre 30 viteve kemi humbur lexues sepse shoqëria, të gjithë faktorët me halka që përmenda pak më parë, nuk ka punuar për të patur shumë lexues. Dhe tani unë shikoj që ka një kthim të vëmendjes, qoftë nga familja, që fëmijët e tyre lexojnë, qoftë nga shkolla, qoftë nga media, qoftë nga shtëpi botuese, qoftë nga bibliotekat, dhe nëse ne bashkërisht i punojmë të gjithë bashkë, unë mendoj që do kemi shumë shumë lexues. Dhe kjo pyetje që bëhet tashmë, besoj që nëse të gjithë do punojmë, nuk do të kishte kuptim, por do kishte kuptim pyetja çfarë ne do të bëjmë që të ketë sa më shumë lexues. Dhe në këtë drejtim mund të them që edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, ka një komunitet të madh që duan librin, e mbajnë librin për të zhvilluar qoftë mendrisht, qoftë shpirtërisht, por të gjithë ne bashkërisht duhet të japim arsye të forta leksuzve sepse duhet të lexojmë, cilat janë vlerat e leximit, çfarë mund të përfitojmë përmes leximit e kështu me radhë. Sigurisht libri ngelet një mjet i shkëlqyrit pazëvendësueshëm për të informuar, për të kuptuar, për të zbavitur. Pra, për të plotësuar shumë dhe shumë prej nevojave, dëshirave dhe pasionit që kemi secili prej nesh, kështu që në këtë drejtim leksuesi është atje, po na pret ne si botues, autorët, librarët, gjithë me radhë bashkërisht të bëjmë më të mirë që të japim arsye të shëndetshme leksuesve për ta ndjekur librin, për ta blerë librin, për të përfituar prej librit.